Allahu Celle Şanuhu cilt montlu sandal ve palenderol ve Allahu Celle Şanuhu zihnun edhe pali kushojnë. Salavatet edhe selamet tona i gjadërgojnë Muhammedit Aleyhi Salatu ve Selam njësë ti të pasën, shokve të ti besnik edhe të gjithë atyre që e ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër të dashur, lutim Allahun xhalla shanuhu wa xhalla jalalu që Allahu na mësoj që të jemi prej njerëzve të cilët për asnjë moment në jetën e kësaj dhunjaje nuk e lëshojmë rrugën e Allahut xhalla shanuhu. Të jemi prej njerëzve të cilët gjithmonë hap pas hapi e ndjekin shembullin e Muhammedit alayhi salatu wa salam. Siç e lutim Allahun xhalla shanuhu që Allahu të na mësoj që të fitojmë shefaatin e një zemër e cila gjithmonë do t'ja ketë frikën Allahut xhalla shanuhu. Dhe kemi thënë se çdo besimtar i cili e ka për synim që ta fitojë xhenetin e Allahut xhalla shanuhu, puna e atij në këtë dunjë nuk ka të mbaruar. Sepse ai gjithmonë duhet të mundohet që sa më shumë ta pastrojë zemrën e tij që me zemër sa më të pastër të del para Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. Zemra e pastër njeriu ja mundson një diçka që ne në këtë dunjë e kërkojmë të madhe. E ajo është na mundson që ne të jemi stabil në dinin e Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. Të jesh stabil në fejnë e Allahu Gjelle Shanuhu wa Gjelle Gjelaluhu të duhet mund shumë i madhë. Ne sot jemi të rrethuar nga muslimanë, nuk jemi të rrethuar nga njerëz të cilët nuk e besojnë Allahu Gjelle Shanuhu wa Gjelle Gjelaluhu. Por edhe pse jemi të rrethuar nga muslimanët, ne këta muslimanë i shohim se në shumë pika ja kanë këthy shpinën Allahu Gjelle Shanuhu wa Gjelle Gjelaluhu. Dhe nga ana tjetër, po këta muslimat e din se Islami nuk bëhet pa namaz, po këta muslimat e din se Islami nuk bëhet pa zeqat, po këta muslimat e din se Islami nuk bëhet pa Ramazan, mirë po këta e bëjnë. Pse e bëjnë? E bëjnë për shkakun se këtyre muslimanve ju mungon stabiliteti dhe qëndrueshmëria në dinin e Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. Fjala qëndrueshmëria dhe stabilitet nënkupton diçka që është e palëvizshme. Për që një diçka e palëvizshme duhet t'i ketë arsyet dhe sebebet e veta. Për shembull, nga shembulli i kësaj dunjoje, një shtëpi për të qenë stabile duhet këtë temelin e fortë. Një penë për të rritur normalisht duhet këtë topën pjellore dhe të mos këtë gumë. Dhe gjitha këto ja mundsojnë asaj që t'jetë stabile dhe të rritet në ajë sa ka mundësi. Në qofë se shtëpisë për shembull i mungon temeli qëndrueshmëria, kjo nërkupton se ajo shtëpi nuk ka për me qenë e qëndrueshme. Por qëndrueshmëri, ajo e siguron nga temeli i fortë. Dhe njeriu me çështjen e Islamit është e njëjtë. Për qenë njeriu stabil dhe i qëndrueshëm në fenë e Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalalu, atij duhet një temel i fortë. E temeli i fortë, nëse i mungon një
Dhe nëse nuk do t'jetë stabil bejnë Allah, këtë njëri do t'ashojsh para dite muslimon, pas dite jo muslimon, në kështëm do t'ashojsh një fej tjetër, thjesht ki njëri asë njëherë nuk do t'jetë i qëndrueshëm për me e kërku seriosisht gjenetin e Allahu Gjellëshanuhu vë Gjellë Gjellanuhu. Andaj, në qofë se përmendëm shtëpis, i duhet temeli i por, atër linë pjetja, qëfar i duhet një njëriju për qenë muslimon i por dhe për qenë muslimon i palovishëm dhe me qenë i qëndrueshëm në fejnë e ti. E para e punës dhe dhe të dashur, një njeri nuk ka mundësi me ka i qëndrueshëm dinin e Allahu Gjellëshanuhu në qofë se nuk e njefë Kur'anë. Ky njeri ka mundësi tjetë muslimon, vetëm në momente kur këshillohet apo kur ndëgjojë diçka për Islamin. Ama në qofë se ky njeri vlezër të dashur nuk ka njohuri për Kur'anin dhe nuk është vetë nga ata që e lexon Kur'anin dhe ky njeri nuk është nga ata njerëz që mediton për Kur'anin, ky njeri dita ditës apo në momentet caktuara do të lëshoj rrugën e Allahut xhallashanuhu ve xhallajalal. Andaj, gjeneratat e mëhershme e kanë pas problematike, e kemi thonë gjithmonë këtë leximin e Kur'anit. Ndërsa për gjeneratat që janë treja dhe që e kanë këtë mundësi, nuk guxojnë ta lëshojnë mundësinë e mos mësimit dhe leximit Kur'anit. Pse e themi këtë? E themi këtë për shkakun se nuk mund të mendohet një njeri të jetë muslimon i mirë pa me e di mesajin dhe atë qka Allahu Gjellëshanuhu ka zbit me shirë. Qka? Ta di e qka ka thonë Allahu Gjellëshanuhu në surën Fatiha. Ta di e qka ka thonë Allahu Gjellëshanuhu në surën Bekare. Ta di e qka ka thonë Allahu Gjellëshanuhu në krejtë surët e Kur'anit. Ta di e se qka në urdhronë Allahu Gjellëshanuhu. Ti di e mirësit e Kur'anit. Ti di e se nga qka në largonë Allahu Gjellëshanuhu. Ta di e se nga qfar në urdhronë Allahu Gjellëshanuhu. Ta di se në atë që në urdhruan Allahu Gjellëshanu për çfarë në ka urdhruar. Ta di në atë që në ka ndaluar Allahu Gjellëshanu për çfarë në ka ndaluar. Të gjitha këto i nevojit e një njeriju dhe këto në qovë se i din një njeri, ati ka me jam mundësu me qenë stabil dinin Allah. Në qovë se këto nuk i din. Në qovë se këto nuk i din. Me një des, një herë një avët, 20 minuta, ditën e gjumo, a njeri nuk ka mundësi me qenë i qëndru shëpën Allah. Pse e temi kërë? Sepse imani në zemrën e njeri ju të lezër të dashur duhet të ujitit me diçka. Në qofë se një bimës i mungon uji, ajo bimë ka për të thalë. Dhe në qofë se një zemrës i mungon këshilla e Kur'anit dhe i mungon fjalët e pejgamberit alayhi salam, ajo zemrë ka me qenë e luhatshme dhe ajo zemrë nuk ka me qenë serioze dhe ajo zemrë nuk është zemrë që e donë Allahu xhallashanuhu. Andaj, në qovë se në vendin ku jetë duke jetu ti, nuk ke mundësi për të dëgju ligjerata. Vlaj, dashu, ti duhet me lexu. Ti duhet me lexu. Dhe ti duhet me lexu literaturë fetare që ti ta mundëson me njofë Allahu Gjellëshanu. Dhe kjo literaturë nuk duhet jetë një herë javët apo në dy ditë, tre ditë. Kjo literaturë duhet jetë e përdiqme vëzët të dashu. Shikoni sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata frikësoheshin me qovë se ju kalon të një dit pa e taku Resulullah sallallahu aleyhi wa sallem, sepse kishin frikë, sepse imani në zemrat të tyre do të dopsoheshte. Por qka, shkoni dhe takoni Resulullah, bisedoni me të, këshiloheshin me të, dhe pejgamberi aleyhi sallam ju fliste për jetën e kësaj dunjoje, ju fliste për realitetin këtë dunjo, ju fliste për dunjo e cila është kalimtare, dhe në këtë mënirë ata forcoheshin me imanin e tire dhe friga që e kishin dhe Allah subhanahu wa ta'ala ishte më e madhe. Andaj, e themi edhe njëherë, të qëndrosh musliman, të qëndrosh musliman dhe një javë të plot të jesh i rrethuar nga njerëz që kur nuk ta përmendin Allah është e vështirë dhe kjo vllai i ndershëm ta rrezikon humbjen e islamit. Të jetosh në një vend ku nuk e viziton xhami dhe nuk shkon me i fal namazet e përditshme, duke qëndruar larg xhamisë, kjo vllai i ndershëm ta rrezikon islamin tënd. Ti jetosh në një vend ku ti je i rrethuar
me fjalë pista dhe me përvojime dhe me ofendime dhe kur nuk ballafaqohesh me këshillën ndaj Allahut xhelleshanu kjo të dëmton dhe kjo të rrezikon islamin tënd. Unë habitem në shumë njerëz cilët i shoh përkundër krejt jetës cilën e bëjnë duke mos ndëgjuar kur për islam, duke qëndruar larg librave të islamit, duke mos lexuar kur Kur'an dhe përsëri kur i shoh në xhami habitem. E them këtë për shkakun se është shumë e vështirë o vëllezër të dashur ta duash Allahun xhelleshanu por mos ta njohësh. Është shumë e vështirë o vëllezër të dashur të veprosh diçka për Allahun xhelleshanu dhe të mos e dish në çka Allahu xhelleshanu ti ka urdhëruar. Andaj, kushti i parë që ta mundson të jesh stabil dhe i qëndrueshëm në dinin e Allahut xhelleshanu është mësimi, leximi i Kur'anit dhe literaturës fetare. Kushti i dytë që ta mundson që të jesh i qëndrueshëm në dinin e Allahut është ajo që Allahu xhelleshanu na ka mësuar në Kur'an. Veprimi i punëve të mira dhe largimi nga punët e këqija. Në qoftë se ti e don xhenetin e Allahut xhelleshanu, mos e mashtro veten tënde se ti ke mundësi me qenë islam, i qëndrueshëm dhe i palëvizshëm, në qoftë se ti nuk e ke hall brenda ditës tënde me e bën një matematikë mbrëmje. E cila duhet të jetë kjo llogari dhe kjo matematikë? Nëse nuk e bën këtë për ditë, dije se ti e ke të rrezikuar në mas shumë të madhe imanin tënd. E cila duhet të jetë kjo? Kur të vish mbrëmje në shtëpi, merre një laps, këtë bëje, nëse dush seriozisht xhenetin e Allahut xhelleshanu. Bëje këtë, brenda ditës, sa i ke kry obligimet fetare që Allahu xhelleshanu ka urdhëruar. A i ke falë sabahun? A i ke bëllë dhikrin e mëngjesit? A je kujdes për prindrit e tu si e kanë shëndetin? Ka ardhë dreka, a i ke falë dreka? A i ke falë i qëndijit? A ju ditë që shkoj, a i kry obligimet Allahu? Meri njëherë gjërat pozitive që i ki, pastaj ndalu edhe mendo për gjërat negative. Sa harome ke bo, sa ligjit të Allah t'i ke shket, sa namazi ke lam pa fal, krejt këto mendoj. Në qovë se dita e parë dhe në minus, mos e prejtë edhe ditën e ditë të ndale një, por në qovë se dita e parë dhe në minus, e dita dhe në minus, dhe ti nuk e bon të logari, dhe ti vazhdojnë me jetën e ti, dije vëllaj në dërshëm, se vdekja ka me zan pa logari dhe se tek Allahu xhelleshanu nuk i me shku me një islam jo të qëndrueshëm dhe ti do të konsiderohesh tek Allahu xhelleshanu wa xhelle xhelalu prej njerëzve të cilët nuk i kanë respektuar ligjet e Allahu xhelleshanu. Dhe në qoftë se konsiderohesh i tillë, s'ki ti çka e prej xhenetin e Allahu xhelleshanu wa xhelle xhelalu. Duke i shtu veprat e mira vëllezër të dashur, neve Allahu xhelleshanu në eshton imanin në zemrën tonë. Dhe duke i shtu haramet në jetën tonë, neve Allahu xhelleshanu në engrit imanin nga zemrën tonë. Andaj, në qovë se ti e sheh vetën tënde, se e ke të vështirë për me falë namazin, në qovë se ti e gjenë vetën tënde, se e ke të vështirë për me qenë një muslimon i mërpil, dije se kjo është si pasoj e gjurnaheve tua që i ke bon jetën tënde. Andaj, vjen koha e namazit sabahut për shembull. Dhe prej mbrëmje e bën një jetë me shku me falë namazin e sabahut në xhami. Një jetin e bën, e regullon të punë, kur vjen sabahut e shef se ke një mërzi bajit madhe dhe lihet apo je i lodhët dhe s'ke mundësi me shku. Dije se kjo është një shenjë nga Allahu xhelleshanu, shenjë negative dhe e keqe për ti që të regon ti se i morin zemrën tënë dhe fukrisë. Pse? Sepse ti e ke ngarkuar vetën tënde me gjunahe diri në atë masa që kryerja obligimeve petarë duke të rëndë. Po qka? Mundoj që ta luftosh të pnes, mundoj që ta luftosh fajkalit, ti shtosh veprat e mira. Kur ti shtosh veprat e mira, obligimet e Allahu xhelleshanu wa xhelle xhelalu duke të leta. Për qenë stabil në dinin e Allahu xhelleshanu, nuk duhet me kri vetëm farzët dhe dhe të dashur. Por ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, ka premtuar Allahu xhelleshanu se do të ruaj imanin në zemrat e njerëzve, për cilët njerëz?
të atyre njerëzve cilët krahas farzeve i krinë edhe nafilet. E si i gjejmë muslimanët që i krinë nafilet, krahas namazit sabahut, farzin e parën edhe sunetin, krahas farzit drekës e parën edhe sunetet e drekës, e kështu me radhë, krahas zekatit që është obligum të jep, jep edhe sadaka, krahas agjërimi që i krinë, i agjeron edhe 6 ditët e shevalit, apo gjesh musliman që për të rrujt imanin e ti në zemrën e ti, agjeron të mën e tente, kras kryerjes së haxhit mundohet të kryej dhe një umre, thjesht kras kryerjes së farzeve, njeriu që e ka det, ruajtje e imanit në zemrën e ti, i kryen edhe nafilet. E kështu Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu, i amundson që imanin në zemrën e ti tjetë stabil dhe i qëndrushëm. Ka edhe disa faktor tjerë, vëzër të dashur, që ne e mundësoj neve për me qenë të qëndrushëm dhe të parë në haqëm dinin e Allah, po inshallah Allahu Gjellëshanu ne e mundësoj që në ligeratat e arshme të shpjegojmë gjitha njën nga një më radhë. Lusim Allahu Gjellëshanu vë Gjellë Gjellalu, që t'jemi prej njerëzve vëzër të dashur, që mundohemi që të ruajmë imanin tonë. T'jemi prej njerëzve cilës kuptojmë se nuk në ardhënë begati dhe e mirë më e madhe nga Allahu Gjellëshanuhu se sa që nga rëzëm imanin zemra tona. E pasi që Allahu nga e ka dhëm këtë iman o dhezër të dashu, të mundohemi të ruaj dhe të mundohemi të imarim të gjitha masat e mëshme që nga e ka tregu Allahu dhe që nga e ka tregu për nga mberi a.s. e që nga e mundësën me rujt imanin zemra tona. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه يغفر لكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين فون كم يدوا خاتمة نسم الله جل شانه تجيت نيز سيد من ضاع وفرد بندش كفرين الله الله جل شانه هم يدا تثير توابك أبوه